Me afrimin e sezonit turistik në portin e Durrësit janë shtuar kërkesat për udhëtime drejt brigjeve italiane, po ashtu janë shtuar dhe kërkesat për udhëtime drejt Shqipërisë. Dhe duket se udhëtarët kanë nisur të japin sërish jetë portit të Durrësit dhe më të madhit në vend. Kërkesa për rritje për udhëtime me tragete i bëjnë me dije burime zyrtare të autoritetit portual. Kështu, fundjava e parë korikut ka shënuar një rritje të numrit të udhëtarëve që hynë drejt vendit tonë, por kërkesa mësohet se ka pasur edhe për daljen nga Shqipëria, çka dëshmon se porti Durrësit është zgjedhje për udhëtimin drejt brigjeve italiane. Autoriteti portual bën me dije se fundjava e parë e korikut ka rikthyer qallërinë e hyrjet-daljeve. Me traketet e linjës Bari Durrës dhe Ancona Durrës kanë hyrë në vendin ton 3379 udhëtar, ndërsa mëngjesin e kësaj të hëne nga brigjet italiane mbritën 3 trakete me 1130 udhëtar dhe 281 automjete. Operatorët portual privat dhe instancat ligjzbatuese po vijojnë zbatimin e masave për mbarvajtjen e sezonit turistik veror.